You are too close to drop zone, Vishwak. What of no? Yo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët tani video re për game. Mirë se erdhët shqipe te loja Gas Station Simulator on DLC-ja e re shqipe. Edhe ka orë diçka që mu i me thonë, unë kërë këmë po më ka pëlqy, ka shqipe të bëj me avion. Dhe me thonë, me avion, me dhe po në avionit, verhosin. Edhe dhe me thonë, jenë disa misione tjera që kanë të bëj me avion. Dhe me thonë është DLC e re, që shqipe këmë thonë. Edhe ky vend i shqipe këtu është krejt që shqipe këmë lonë në epizodën e fundit. Do këtë epizodën e fundit e Gas Station ka qenë kur jena konë që tu të partja, apo ku shema në menë për juve që kanë kësyja ata këtu, adin që vishin me atë autobuzën që edhe 43 minuta, ata vinë edhe janisin, adin me kësy këtu, edhe, dhe me thonë, na shqipe kena me shku tash të qaja pikpytja, për mjanis DLC-së, adin mirë për parë se mjanis shqipe DLC-së, vesh për këm që me këshu qa këmë bëhune të kjo lokali këtu, se, vesh është mas pari, që, ka dalë më mësi e bëzë roti, momër, që e më prish se ta hopi diri në më zjebë zërë se për ma prish vendin aty. Qëfar bë... Që për tje pas kështë i kryt mena, pëse s'pojin pro? Pëse s'pojin pro, kure kështë i kryt... Oke. Shqipe, kanë tonë ata. Këta shtin krejvin më u kryt... Kështë e që përpjet me këtë senën, oke. Nuk e di që akum porësit më s'pari o këtë. Oke, s'pas na porësit kur qënë gotë, të vesh pak, një paket, oke. Dhe me thonë makinat i lojnë automatik e këtu. Vesh pak qonë kjo. Unlock the barn to use the shortcut. Hape barnin, shtollën për me... Aha, okej. Kom arru shqipe mi kalzu edhe dishka, të kjetë DLC-ja, në kanë thonë që shortcut adin muj me hinte që kjetë dira dhe muj me dollë të vendi aeroplonit, mës me hecu në rrugës, dhe me thonë shortcut i bjerë shkurtis, që tu kome na u hopë një dirë. A mu mas anin, adin, na hopët, vesh pak. Si jam të ditë, oke, këtu, oke, vesh pak se s'pas ka punëtor, hiq, vesh pak shqipe se dut, vesh pak mishti punëtor në përpuna. Task list, handle the register, a, duhet mas pari mi pagu. Oke, vesh pak, ti pagu i krejt, oke, tash amun është me njës punës t'i zoj, ha? Jo, si, esë më jinë këtu në punë zë pëtë ka për shkelma, ti me një synjë, oke, alo shqipe pas në këto me një synjë, a për kujtojt kjo shqipe, Hiroki edhe Gjorë, nese, Gjorë ju konë shumë i forë shqipe për mekaniku konë. Repair cars, edhe Mateo, shqipe, on shkoni mirë për me regojës, e gora, përbojnë për me bo ice cream, a? Edhe Ricardo, përbojnë për me pastruhe lokalin, clean the station, unë shqipe vesh për kom qef, okej? Me porësit vetëm mal, për erë në funit, para se mja njës misionit, DLC së rej, adin se pas ta jes, krena kets, unë edhe këto, e kam edhe ato, adin duhet kreta ka pak, mi përzi, do këtë kësi naft, benzin, kam, okej. Shikane shqipe këtu po është, anë toj po këna u ka hop airport, aeroporti i avionit, shikane? Amo se po mujna njëherë me kliku se duhet me shku me hop DLC-in. Atër shqipe na po, vesh pak, nuk e di qa me porosit, qa kam, qa s'kam, po shqipe pjanisje mi porosit. Qyshe di një ju krejt gjonat, ka një, ndokët kena vend plët, se e kom rrit ato, nuk e di a e kom rrit, po ndokët bese që e kom rrit. Vesh pak, unë duhet me këshyra, e kumë rrit mas pari. Dhe me thonë, e kumë rrit në 3.000, apo? Në 3.000 paketa, apo? Jo, në 853. Oke, vesh pak, tash në e shojmë që më punë aksoj. Alkoli, vesh pak, sa alkoli a i përësita. Kape mëre këton, shi gjetën e dhec! Oke, nuk i di. Oke, këta i kena kry. Ate pra, cigare. Po shkën e shqipe kret, pi marmi, okej? Oke, dhe me thonë shqipe i kumë përësit këtë senët që përkushten diku 4400 euro. Edhe, jenë krejt që ta, dhe me thonë, po e përësit mi shqipe, okej? Shumë kumë përësit, dhe me thonë shqipe krejt që po ishin i mallin që to e kumë përësit, plus disa gjona i kumë përësit ekstra, dhe me thonë i kumë prej ka dy herë, për me ordë ma shumë. Atër shqipe kena edhe dishka për makina, mirë po këtu nuk e di, oke, na pas ka ordë dishka e re. Ajë në to e po shqipe? Duct tape i nga ka arde e rej mirë po përshkrun për airstrip që është për aeroport që kja shqipe do nga hopët pas taj me këshirë se që është për me përësit ekstra për avion dishka. Oke, atër shqipe për mall i vjen tash, janë i si adhe mu bomë në gjes. Oke,
Kret në është mira, po vesh pak, po kom qef shqipe me shku të kjo garaj, da me këshur qa kom bon këtu. Ok, këtu më do këtë, ok, këtu s'kam tires, warehouse, ok. Goma s'pas na hiqa, që shqo thash? Për moment të shqipe nuk muj kur gjo me përësit, sepse nuk kam, vesh pak, a u konq, a, më sot që tu ajo aeroport i avionit. Ok, mirë, atër shqipe pra për shkojnë anë me pi, për na thot sit on the bench and enjoy yourself with some beer. Well deserved. Shko po thot ullu edhe pije një birë edhe relaxoh se ke meritu. Dhe me thonë shqipe ka fjollën shko ku që kum punu shumë edhe mu ull edhe me pushu adin. Kështu që shqipe po ull na edhe po relaxoh me. Që kjo shqipe unë është DLC-ja e re, shikane. DLC-ja e re jonë që kjo. Ajnë të e do gjua avion. Mayday! Mayday! This is Fox 49. I've been hit. A required emergency landing permit. Is anyone there for God's sake? Mayday! Mayday! Damn it! This crap doesn't work! Hold on, sweetie. We'll get out of this alive. We are invincible. Oh my god, a mund të qipe me kuptu qa pëndohet, qaj piloti tha dikush ma ka godit avionin edhe ma ka prish, a mund dikun po thot mu ull, adin me avion edhe nuk diti ku. Dhe me thonë është një njëri i panjohur, nga spenjohim. Edhe dhe me thonë përskaro pinoltit me një vend. Reach the accident area and check what happened. Me shku të vend i aksident edhe me këshyrë po thotë qka ka ndodhë. Follow the smoke. Njeke po thotë tymin. Oke, okay, qekon është tymi shqipa, ajnë të e po. Dhe me thonë që atje ka ro avioni. Që shqyt thash që kje loja po lidhë shqipe me qatë DLC-in me avionin. Mirë po parë se me shku të avion e shqipe, vesh po kom qef me energi që në punën te me saj burri pret që ka rapi me avion. Se neve në avion shqipe molle që shqy thash se tash du të dhe me përësit goma. Për makina se pasha zotin pa goma nuk po bënë, se shdo kjarë që vjen nga rasht, mas shumë të vjen për gom. Kjetë për goma po vinë, edhe gjonat e tira, adin plus, kjetë dijet amon se një kryesur është goma. Se pa gom kja rrisejtë, adin që se shpesh përthajnë, këtë nuk e di. Po ka lëlloj kaktusa rrugës, kësi, që jenë dë bim shumë tigra ata me thera. Okej, okay, shumë pos nga përësit, ajnë të e po shqipe po është zotin. Okej, okay, e funit. Derull du. Derull du. Pos nga rrugë shqipe mja bon derull du, që onve shpak, ta shem kuj për me lo makinën këtu, a du të me shku poshtë të Gustavo, jo, mirë kuka, okej. Okay. Atër shqipe pra, këtu jenë të pastru këta, ha? Okej, okay, ta shqipe, që pishke, okej, okay, se aje pastran, okej, okay, atër. Tja njësë mi shqipe na me i vendos mallin, okej. Okay. Ta rimbush mi mallin. Këtu ti vendos mi këto senet. Okej, okay. Pak që tu. Pak që tu. Pak që tu, super. Që shtu, që? Ani, ani mo finca. Ani donut, ani kifle, ani qatë muni, okej. Okay. Senit matë miret na i kena në rajan. Okej, okay. Këtu kësi të fëmive lojra. Këtu edhe këtu më do këtë njajt. Dhe me thonë shqipe... Lokalin për me regullu e kum regullu e ere në funit. Ajnë e te po që akum bon. Kush se ka po, adin nuk e di ju në që shë keni hup. Mirë po edhe pak masanik kena me bo upgrade. Që shë kum thonë që ka nërë shumë se në tjera. Mirë po për momentin që kja që është. Adin dhe me thonë është e mo dhe i kom kitë senet këtu. Mirë po kom e vendos edhe dishka këtu. Ose në fund videos ose e në tjetër e shadin që tu kom e vendos. Mirë po njëherë vesh të i rimbush mi të bojna restock. Sepse këta vesh po vinë këtu. Okej, okay, syza kapela. Okej okay, akurole. Që, Denisin e nënës. Pse be shipe e dën ju Denisin? Pse më keni thonë unë e du Denisin? E kom po një koment të thonë e du Denisin unë. Oh my god, kush e dë Denisin shipe e dë Gjarpnin? Sepse ajo është shumë i keq. Mishpa pëse po më bënë qëto me mush. Snack shelves. Me të mpak, what the? Pëse s'po më qëtë qëtu për me mush qëto?
Vetëm pak. As me kop s'po m'bën. Qontën... Vesh pak, qontën... Qontën ndodhë mërë? Vesh pak. Vesh pak, mos muj... Vesh pak, shipe se... Dishka shipe son sh në regull qëtu. Tash po ban, okej. Okay. Nuk e di që ndodhë po sun muj sha me prej, ka den, okej. Okay. Të alkoholi... Ti bojna restock shipe, qa kjo, me njerë kard me blej cigare kjo. Qa kon kryje mërë? Qa kon mërë kjo kryje? Po, vitiri ka ec, ju këtë senën e babës dimër kapilin, po ka ec vitiri mu. A nash ati vitineri tjetër e to e prit. Okej, prite se Allah do vjen. Krejt do vin. Mirë është mi mrejna që to, do me thonë vitineri adin. Okej, gazeta shipe gjithmonë shumë kumqit. Adin, gazeta gjithmonë shipe vin me shumica, i keni po. 30 gazeta është me një paket, që do me thonë. Po dhe gazeta nuk blejnë shpesh, be këta, i keni po. Do me thonë, mas shpeshti, që hikin apo që argjohen janë pijët edhe këta snacksat. Aden snacksat janë qëta shqipe, aden snacksat që si. Ok, ata shqipe keni po kret e kena rimbush, kena bon restock. Nuk e di që kena këtu nëjse, na u lodha o që polic. Dhe me thonë vishë të këshirë punëtorit janë kret në përpuna, apo. Që shkesht e thonë asi për makin shqipe me përësit, para se me shkune të aeroporti se pas ta jes, aden jes pa tonë. Ti përsit mi shqipe do goma vesh ta këshirëm i budgetin se për momentin s'kena shumë pare. The Scratcha, Mirrors, kësim duket nuk e di a kam, bateria kam plët, shpark pluga s'kam, kulon ta s'kam. Ok, dhe me thonë, edhe do goma, gomat shumë shtrajnë po kushtajnë. Ta pres mi shqipe në 6.000 edhe dishka, vesh pe pres një të bonët 519, se 518, ok, të mirësht. Ok, vesh pa se mu rrit këtu. Ose ti hekmi... Ok, mirë është. Mi mujna me porosit. Atër shipe kiti na në regull në tash. Gjithë shka është në regull. Kjo po mund me lokjeren, apo? Vishpak, what? Vishpak, a... Ska uj presion? Vishpak shipe se mujnë. Vetëm pak shipe shkaj tak shuri se uj s'po qet uj. Tak shuri mos su ka mush me shku të Gustavo, po është. Car wash. Ai, kokamush. M'falni beshipe se m'duhet me shku te Gustavo poshtë. M'falni beshipe por zotin se duhet me shku te Gustavo. Hey Gustavo. Pale ti ko ke vesh për babën tim mor kështu. Ha Gustavo. Gustavo. Okej, atë shipe. Ja jap mi Gustavos me jongër për llogët. Për me naliru neve ujnë atë nalë, sepse njerës nuk po mujnë me lo makina. Se kretë Gustavo po i bën që ta problemet këtu push. Kusht tjetër i bën pos Gustavos, ha? Gustavo është qaj që po i bën këtë mbeturina këtu, okej. Okay. Atër shipe, na tash po ikum. Edhe... Shta mbyll me qeton se shfarir po vjen. Nuk e di tash a bën. Okej. Okay. Që tash pjanis, okej. Okay. Vesh shipe ta marrë edhe mallin, që na erdh edhe po shkojnë atë atje, dhe me thonë ku po qëtë tym. Vesh pa, kjo akullurit... Pedini kush ka orë shipe, aj tash me nabo, aj punk edhe me nabgjujt, me asi me drun, që jakum, si jakum lo burgjin. Hey, punk! Ajt se s'ke bon pale shka. Vesh pak, mos më thuj që ka orë DLC a re, mos më thuj që kjo përsi... Okej, okay, vesh e ka marrë një pikturë e ka marrë. Pa, falë t'ka piktura mërë burë, se s'pon vyjnë ajo pikturë, se kam sene tjera, unë e shikane sa veni bukurë. Okej, okay. Kesh të thonë shipe me shkuve shumë i këshyrë kyte akolorët këtu, a unë është të shit mirë, të me thonë edhe pak ka me punua. Okej, okay. Super. Veshkoj shipe mallin, unë e ta qaj aty, edhe pas taj shkoj të garojshdat, të e qes mallin aty, edhe po shkojnë ataj burë, se edhe punëtur t'jenë lullë tash edhe pak. Ok, s'ka kur gjonë, vesh pak a qash pak pos në përësit një me spata shumë për... A din shipe pse sun jem të fitu shumë por, e një toj po, kum jetë në 200, pse? Se në garaj nuk kum pru sene shipe, se në garaj mas shumë t'i fitaj pare une, ju kum thonë. Që tash kur t'i vendosi gumat, po sa pak guma o zët, iskëm pare be. Kur t'i bojna shipe dë pare, tash kena full guma, vesh guma kena me përësit, që as pas shyres kena. Qyrej, ajnë të e po, ketë jena loa, mo, hajtë se bojna pare shipe.
pa problem, po na pore. Ok. Atër shqipe kitjen e në regull tash, vesh po ikmi ku është qaj tymi. Tymi, vesh pak, që po më qeqa ti, aha, që ikja jap, ok. Po shkojnë e shqipe të tymi. Hajde shqipe ta shojmë qa po ndodh këtu. Ajë të po shqipe sa e kanë zmadhu këtë gas station. A manin me njëherë sa e vogë lukon adin. Nese, adhune kom zmadhu pak, amo shikane ta që kanë bon knina shqipe, plus kanë vendos diçka. Ta shojmë shqipe që këtë tymi. Pinaltit që ka ro aj me avion, ta shojmë qanë të ndodh. Edhe qa kena minimu në këti burit. Se këj burit shqipe tha, adin këtë të full, najrë ku ke. Tha, o, më një mëni tha se dikush më ka ro. Adin se këtë ju prish avioni e këtë dikun duhet mu ull. Që, dhe me thonë pas ka shpëtu këj burit. Hey you, come over here. Don't you see I need some help? Hey. I'm Joe Kowalski, U.S. Air Force 2nd Lieutenant. And who are you, Private? I know this place, but I don't know you. What are you? A mute? Jesus Christ! This is gonna be a nightmare. Is this station yours? What a mess you've got here. Time to take care of this old airstrip. After that, I might introduce you to some business. But first, show me what you're made of. Go and check that barn. I'm sure old Toei is still there, and I'll need help from the both of you. Now, march on! Yes, sorry. Good luck. Okay, që kjoj personi shqipe ko ka Kowalski, apo Joey, edhe që shqipe më thonë, ka ro me avion pinaltit që u ka ullet, tash ashtu e regullu avionin e vetë, e dhe me thonë kjoj shqipe nuk po mnje mu, ka ro piktu si kur i panjur, s'po njifna, adin vesh ka ro kjoj pinaltit e po më thotë kush je ti, e une jem një person që s'folli po dhe ta je me mec, adin që s'po folli anikni, e tha, që kjoj gas station po tha, a është i ytja, shumë tha katastrofe poska, adin, jo, të mire poska mo vendit tha kuka shumë i shmethon, që a është kretin, e tha, në qëse më nështë ta me mni mu, tha ti mu dishka, tha, une kom e të dhonë biznis, tha ty, dhe më thonë shqipe, ku të fullet fjalla për biznis, dishka e modhe ku mu konë, e më tha, mas pari tha, më nështë me shku të shtalla, dhe më thonë të që, qëbe dhe nisin, do është me shku tha të shtalla, që kje shqipe ku ka shtalla, vesh pak, okej, okay. Pe dishka po më thoj ka, po më thoj ka mja, oh my god, mja pastru vendin, a ju, oh shit, okej, okay, vesh pak, mos muj këta me atë maqinën me ishtin krejtë, okej, okay, baby, shikane sa fort. Ok, dhe me thonë shqipe kena me ardhë, në jërë tjetër, kena mja pastru, aden kena mja qita aty, se edhe që tu po du kam i. O, që kuaj pos ka dhe një avion, ajnë tja po. Shikane shqipe. Ok, vesh duhet mja ikë edhe që të mrejshën, që të farrijetën e merimongos, vesh pak me qa mja ikë më këto. Reset tovi, jo. Vesh pak, clean up the spider webs, aha, me këtë, me qëton. Me qëton po duka mja hejka. Ok, ja hejka. A, dhe qëtu mja hejka, ok. Clean up the garage inside from the small garbage. Ok, mja pastru vendën edhe që ku kuka kesa ofër. Ok, atër pra, vesh ta shoj ma muja dhe që ta senë tira mi qitë këtu. Vesh pak. Ok, nuk po bën shqipe këta tirat, që ta po duk, vesh pak, mos muj mi shti në kese kështu me dorë, ja, këta e në shumë senet në loja për mi shti. Vesh pak, për cilën e ka fjollën, për me i qita aty, vesh pak, mos ka, aha, që e mirë është. Dhe me thonë, vesh që ta senet e vogla që hinë në thes, aden në qese, duhet. Ok, tash më thot me e morë, këto, vesh pak, kësi, si loje tawit, dhe me thonë, për mi kap makinat e tjera. Okej, për mu isha me vozit, ho ho, let's go, shikane shqipe, vesh pak, drive near the front Jove's plane, when you run out of gas, you can refuel top using the jerrycan, okej. Kur t'arëgjot, për thot, makina, benzini, për thot,
Më nësh me mush që e ka Joey këtu pak benzin. Okej. Okay. Tash duhet shipe na me shku të ky, të Joey, edhe sa po muj me kuptu une, mos duhet... Mos duhet mja marrë që atë avionin ati me që farë magnetin që e ka mas shpinës. Edhe për mja afru këtë avionin që aty, adin dikun, vishtë në pak. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Hec, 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 hec. Që e ku është? E tash mos du... Nice work, bro. Vesh pak, pikam janë gjitë mëra, vesh pak, a dut... Inshallah din që shme përdur, po thot, ka dal deses... Unë tash s'pëdi, a pi për para, a pi për mas. Okej, okay, besoj që a pi për mas. Vetëm pak. Use to move around the magnet. Use kjën to extend to... Oh my god, okej, okay, E kum ko, vesh pak, vesh pak. Okej, okay, okej, okay, vesh pak, mirë është ndukët. Aha, okej, okay, vesh pak. Magnet... Oh, shit, no! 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 Oh my god, stop, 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 stop! Oh my god, stop, se po mik avione! No, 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 bro, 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 chill, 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 që tash? Oh my god. Do me thonë, okej, okay, besoj që besoj tash është mirë. Që që këm kap sa keq e këm kap. Aden e këm kap mënyrë shumë të keq avionin. U ka ndosh me kap drejt. Aden kështu. E unë e këm kap si shtremët, po s'ka lidhë shqipe. Kryesore, jena tu e hec me thonë. Që ai burri shqipe? Let's go, baby! Uhu! Okej, okay. Kena mja vendosë që aty edhe pastaj ky ka me mujt me shtim rena këto nashtë edhe me regullu. Qeku po më thot me vendus të ve një vetë qëtu. Edhe qysh është i këthyjë të avioni me lonë edhe una. Valla problemo është ashtu me lonë zë qysh e ku në kopë mas pari une. Okej, okay. Ose nashtë të s'ka lidhe qysh e lonë veç. Okej, okay, nashtë të veç qëtu du të mja lonë. Adhe në s'ka lidhe si qysh e lonë. Okej, okay. Okej, okay. Careful. You are too close to drop zone, vesh pak. What the f- Shko avione! Vishpa, vishpa! O, zot që kanë që apo fluturon atë e nalë! Baba dimri! Baba dimri me kaprullat! Pasha zotin! A po që i pe baba dimri me kaprullat! Oh, leje, babëndimër, o, oh, zët, që ndodhe mërë burë? Atër, shqipe, pra, e kena provu edhe njëherë, kum shku e kum marrë avionin, edhe e kum gjithë shumë largë u konë. Ne, se nuk u konë largë, po menjerë mas kodrë që aty. E ta, shqipe, na kena, e kena kopë mira din avionin. E ta, shqipe, kena me lonë qështë nga ka qitë, shikane me gjelë, bërë që po thotë mire ke vendosë. Okej, okay. Ta është dhe me thonë, po më thotë, me vendus, vetëm pak switch mode. Vesh ta qoj pak ma nalt. Qështu. Ok, vetëm pak, vetëm pak. Kuku, pasha zut e shipe. A dini shipe pasha zut e mi ka zut drejt. Ok, tash. Ok, tash. Cover as many holes as you can. It's pretty easy. But, nuk e di shipe po mjë kalëzë drejt që ky burë shumë po më ku ka shok i mirë. Adin dhe qysh pas na mu knoq me ton që e kom ofër që tu në ashtë ta kom e më thyrë shpesh.
Po më thot shipe, a munësh, po thot mja a i topi birra. Po shumë be ti po pi ke ka dal, që co pak, mos më shtia dhe mu me pi. Ok. Dhe më thot shipe tha mja në req krahët e këti, dhe më thonë tu e morë që tejpin që është si loj lepaki në gjitësi edhe me shku për thët të pjesa edhe aha që ta mja regullu jo mos e gjuj ok është pak që shduhet që shtu ha është pak për që shduhet une aha që shtu për duka mja në req që shtu po duka sikur njetë reale me lepak mja bojnë të poj shipe ok qëton është pak ma e molle amon na ja bojna që shtu një që shtu ja bojna 2 3 edhe që shtu ok you use all the tape in the rule please pick another ok i kom hargju me rre tjetërën po thët ok ku a që shtu a për qëton kuj pas ka ropi në olti ta okej po une nuk besoj shipe që kom jamojt që kjo këti na adin fuqin se kjo lyp ma shumë nuk mune shvesh me qeton ta shti me thonë mirë nështë adi okej a kena mune i sen? Okej adhë qetun do kët okej halo kena këtu ku ku mëre sa punën e paska pos mirë po tja bon okej hold fixed a kena mu okej edhe qetu pos na pak Qëtu e krytam edhe qëtu bëllet edhe pak, aha, se pas nga kry krejt, okej Aeroplioni është në req Not great, not terrible, but it looks like you're not a useless loafer after all I could use a runway to take off, friendo Can you make it work? And relax, you're not doing it for free By Joyce as ship using your PC Select the... Okej Dhe me thonë O ypi kuj... Vesh pak, mës po dën me ec A po dën me... Ajo, vesh është to e provu, okej Më tha shipe, shka po thot të shpia, të gas station edhe Bleje po thot këtë vendë Që shu thash, me ble DLC-në Që që kjo është DLC-ja Dhe me thonë, me shku të kompetirë edhe me bo upgrade Mirë po shipe A, edhe pi këtu për mu isha, që ku e pas ka kjo këto? A më nuk kam pare, sa është për me bo upgrade? Ta më thonë upgrades, ash trip, për me bo upgrade, na duen 250, a okej, për bojnë upgrade. Let's go! Ta më thonë, ta shqipën na jena, edhe kjo burë jena për nërtë. Thanks a lot, looks like I've got everything. Falendesh shumë. This airport is just perfect for a stopover. How about expanding your business with some exotic goods? I deal with transportation of, let's say, various goods myself. I have a few contracts abroad and I can send word to them. Here, take this device. Let's keep in touch. More details later. I've seen you got some Marshall wands here. Will you help an old blind fella take off safely? Okej, dhe me thonë kjo burri shipe tha, unë e muj tha me të një mu, tha ty gjithashtu, me bo transport tha, disa gjona pi edhe për me të bo para, den, e tha, para se masja mund është ta me mdihmu, tha ti mu dishka, ta dhash tha këtë telefonin e komunikimit për mi kalzu, për mu mungrind kjo, si kur aviona që e kanë ato që fullin për mi kalzu. Grab Marshall wants to start aircraft Marshall minigame. Ok, vesh pak. Aha, pi qëtu, ha? Aha, me këta senët që i ka, me këta dritat. Move the vehicles out of the ship. Aha, me ek qëtë makinë pja rrugës, po thët. O në dhe se son të të pengu, se son në rrugë. Ok, talojnë atë qëtu shipe se që aty pi pengoj ka shumë. Oh, apo dën easy, normal, a hard. White, apo s'ka dhe të furë. Ok, përbojnë a shqipe normal. Move the mouse left or right to show the plane the right way to take up. Keep the plane in the middle of the runway surrounded the lights. If the plane goes too far beyond the line, the minigame will restart. When the plane reaches the right speed and is the runaway, a startup message will light up, then use the... Come on, friendo! Where should I go?
The panting of the... Okay. Dhe me thonë, unë e shqipe duhet me kalzu avionit se kam me shku avionit e, për me ec drejt. Dhe me thonë... Ja, në, rri drejt. Dhe me thonë duhet... Po, miri të shku. Ka! Well, be in touch. Ok, shina ma avon, po thot. Ok, dhe me thonë shqipe ky plaki, ka ik tash me avion, ka shku për me punu. Oh my god, sa fort, ku, ka pasha zotin. Ok, tash po më thot shqipe mja pastru vendin, dhe me thonë, ok, vendin a mujna shumë let, mja pastru shqipe me këta... Me këta senet. Ok, vish pak më duket. Do këtë nuk po boj ka kështu shqipe, duhet këta senet mdoja këta që shqipe më thonë. Duhet mi kap edhe qështu mi qit. Për qesë mi shqipe dal ka dal. Oke, që ke pizza kish mujt me një edhe aty, po... Vesh pak, pse beson jam të bon pare hiqën e, shumë pak pare jam të bon shqipe. Nuk e di po që shqipe më thonë, nashta me këtë burren, besaj kena me bon shumë a shumë pare. Se këtu shqipe kena me mujt, unë me sa pedi me hop edhe këtu një depo. Edhe këtu ka mu hop një depo dhe këtu kena me pas shumë a shumë ven se ati adin. Njëherë shqipe vetëm qëton për pastrej, pastaj do e pastaj edhe këtë tjetërën. Njëherë vesh për kom qef me pastru qa për në thët adin. Këtu. Edhe. Ta shojmë. Okej, spider wave atë mja ik shqipe. Shpak cilat spider wave atë. Aha, qëta. Një qëtu. Një qëtu, që ku posa tjetra, që tjetra, edhe një ke qëti, te avionja, po. Okej, okay, Marimonga, buy fixing spot using your PC. Me porosit, po më thët shqipe kësi, qasi duct tape, pa më duke, ta, vesh pak, delivery, parts, vesh pak, what? Buy fixing spot using your PC. Fixing spot. Mëson shte upgrades. Airstrip. Fixing spot. Aha, ok. Aha, fixing spot. Ok. Pedi challenge. Dhe me thonë rafti për mi vendos pajisjet këtu. Për me mujtë me punuaj. Ok, shipe. Një të po. Këtu dhe me thonë ko. Oh, dhe ky me naft koka. Shikane. Masi gaza po qa përdojnë. A, duct tape pa me përësit. Qasi që ju thash, shqipe. Delivery, parts, edhe që kjo duct tape i shqipe. Që si le pak për... Ok, ti marrë minja disa copa. Me qatë rukë, po kam qef me bli edhe goma, shqipe. Edhe goma për makin. I kena 2500. Shpa, goma po du shumë me bli. Shumë. Po kam qef kaj qeta goma. 2600 vesh goma po du. Ok, edhe pak po pres. Ok. Mirë. Atër shqipe du të me prej desa ta si. Desa të vinë ata. Ta shqimi që në ka orë një mail vësh t'i këshirë me qita që shto. Mirë është. Atër shqipe shikane kje dira që ju kumë thonë. Ajne to e po. Si t'hin dira që kumë qetë. Ape shetë. Dhe me thonë pi që tu. Që që kjo është dira. Që më qetë atje. Për mos mu lodhë në me shku se larkë shtu pun është. A kjo apo punën kjo? Po, këtu mrena, ta shojmë qa ko, qa s'ko. Okej, a jenë të punu këta po. Mirë, super. Okej, qyre be këtu problemi, a jenë të e po, qyre shqipe qa ka ndohë këtu. Për që ato nësëm për mui pare me fitu. Apo mu një shqipe me kuptu, për që ato është bloku vendi. O, zëtë, se pse aty është mush me asi zolë, edhe këta sëm për mui në me dollë, ta shumë du të me mërë ato, edhe me ikë zolën. O, zëtë, ku gjoth ta kjera. Kuku zët gjatë ta kjara shqipe, një toj po. Ma shpet shqipe me shku me marrë dhe me ikë që atonë se është mush. Vesh pak ku e kom lonë mërë atonë asë vetë se... Oke, që ku është, shalla ka benzin, vesh pak. Ta mush shqipe me qatë rukë se po ma mërmenja që s'ka benzin. Ma mirë pe mush e se mës me pas, ta një du të mu këthy këtu. Oke. Ku e ka këto? Okej, mushe full, edhe i hypëm. Kena hop, aqiu me në tri, ja.
Qyr atje, qyr atje Joe i shipe të fluturu. Qyr, Joe bre. Ah, po knaq, ka këtu fluturu. Inshallah shipe ma e për dhe mund një her avionin. Po kom qevalun me fluturu. Me avion. Besej që ma jeb, nashta. Nuk e di shipe qfar biznisi ka me bon ky me mu. Aden, jem të menu shipe se me të vërtit ka me bon një biznis të mirë. Kene me po, pale support ka me mi bon ky. Okej, okay, hek mi me një her. Besej shipe që ka me nabo shumë pare ky. Nuk e di, po une po thom. Na ka ardhe dhe molle shipe. Shkojnë ata t'i qesmi që ata gumat. Qesmi që ata gumat që aty se valla pa guma shipe shumë keqa. Ajde qite që aty. Amo që di që kja shipe e zalit këtu e rërës që shnuk po mushët. Ate në gjithmon po rri që shtu. Okej. Okay. A, kush po vin, o, a apinif një shipe. Zullum qart. O, zët ma shpejt që këta këshyri. A ka punëtur këtu se kanë me bon lëm që vendin këta. Vesh pak, tja mush i shipe se pasht. I dini shipe qa bajnë këta këtu. I dini ju se qa bajnë këta këtu. Ma mirë ti mush i ma shpejt. A mo shipe mirë që po vin këta se i dini ju që këta mbëjnë pare mu. A, o qështë. Këta shipe mbëjnë pare mu këtu. Kështu që nash ka po vin, s'ka lidhje. S'ka lidhe që po vin. Vesh nit blejn këta. Nit blejn, vesh mu kon këtu. O, oh, s'ko ka të kërku. Employee, employee, employee. Resting, resting, resting. Esë mërë këtu në punë ma shpet. Blej, task list, handle the register. Vesh pak, pëse mërën të pushu këta? Mayumi, make ice creams, Hiroki, task list, fuel cars, Georgie, repair cars, Mateo cleaning. Esë të mërë ma shpet. Qa ka mërë kjo në kryje? O, që e ki mërë gjatë këtë sen që ke vendus mërë kryje? Vesh pak, esë me ma shpet në kocë t'i këtu zë bët kape po të rejme i budalit. Qyrë, bashkë këta ka nërë ti. Okej. Okay. He, farë budalit. Aj, bashkë këta ka nërë gjithi sa senet kanë mi plej këta shipe këtu. Kanë me nak noq pare shipe të bo. Noq, mirë shipe që po vinë se pasha zotin shipe. Qështu biznisi rritët. Amo, atër jenë konë të kësyt, tash të kësyt, qështë s'po lodhen dhe shipe, por zotin, që ta. How can you work here? Okej, okay, hajtë son shte pastruaj, mos m'lol. Mos m'lol, po thë qëfar irë po vjen. Hajtë ti! Yuck! Se edhe pa irë t'ke që zba... Okej, okay, ta morëm i shipe mollin, a? Këtu a po asik e pu, a? Okej, okay, vesh pak. A, duhet me thirë dhe... Jo, jo, kjo... Aha, kjo po thot nësh full, vesh pak. Që kjo full po thot nësh. Pas pe hej ka, ja? Pa i duhet me gjujt mërë këton, o ti. Duhet me gjujt që tu. E jo vesh pe pastri mrena, knina jash, ku gjon s'po bëjnë. Okej, okay, që shtu. Ti vendos me shipe gumat ma shpejt sepse Gjorgji. Gjorgji shipe po thot s'ka guma. Qa shtu edhe knina dë. Qa shtu. Kësi bateria kina t'kjeret. A, kësi s'kom përësit qyreve. Oh, okej, okay, ja dëktej pa kina atje. Vesh pak qa ka që të? Qa në që kësin? E kena gjithë një kartë, po thët. Ha! Që edhe një kartë, ku ka që të? Mos ka e la, që atje? Vesh pak, që ka unë puna këty në kartave, be? Mos pa mjep nëjë sekret, nëjë surpriz? Ma shpet mërë e këse... Që be, ku ku unë... Oke, okay, nuk e di shipe që unë puna këty në kartave, a i din se kam. Oke. Okay. Nuk e di që janë puna e kartave. Por ta bëj edhe njëherë këto off. Edhe on. Për mja një sapet me punu. Qyre këta dytë njëntit binjek. Ok. Nafta kje nëse pasha zotin kuku. Ok, po më thot shipe me mush naft për avionin. Ok. Order. Edhe me qatruk për mushi edhe këti pja mushi këtu. Delivery fuel supply. Edhe për mushi mi sa të nxena. Ok, maksimum qaq. Për qaq nga skemi pare për qaq. As 2000 skemi. Jo, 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 shumë 1100. 1200, najtë mirë. Ok. Edhe tash për më thot. Fill the tank with the aviation. Ok.
me shkue, apet atje më këthuj shipe, edhe me mush po thot e rezervoren. Qe, apshe sa shpejt mujna këtu me ardhë, vesh pa ku e kaj për mja mushbe. Rezervo, aha, duhet me prit derisa të vjen ai për me mush këtu. Okej, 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 shumë mirë shipe, shumë mirë. Atëse kena me pastru këtë vendin shipe këtu. Vesh pak që ta senet, aha, këta senet s'pi merë, këta ku kanë, nuk ku kanë këta mbeturina. As kje son mbeturina, nuk komenu shipe se që ta jenë mbeturina, që ta senet. Që ta jenë senet e pjesë të avionit. Edhe këta jenë pjesë, kur, apshe, kjo është e, i prish, në është ati kur ka me nëreq, ka me madhon, mu në ka me shit. Ok, që erë shipe kjo për me mush, a që tu për mush, a që kja ku ka rezervari, ok. A on është apet ta i njeti, ok. Alo, Elon Musk i ku ka të për nuk si pun. Që ku e pas në alon këto, më falë se e ku më lon, zdi që shpas ka mujt me i mër bravo i këft. Ok, talon ma që tu shipe. Ma që tu talon. Ok, kjo është e mush automatik kjo. A shkuën këta, a shkuët ju, ajt. U pofshëm apet, me të mira i shola. Pare na keni bon plët. Ta mushi këtë tjetër unë këtu. Okej, okay, hajde, hajde ma shpejt. A, po të pënën? Vesh pak, pse be po, a bën me dit pse po blokohet që kjo. Po duhet shipe, aha, apet u paska mush, ha. Se kjo shipe më duket. A, low pressure, qyre be, por zotin be. A ju thashu, pas ka mush, po, shumë be shpet po mushët. Edhe e kumbo upgrade, e kumbo upgrade. Qyrë në sa shpet u ka mush. O Denis, mëse pafsh kur ditën tonë e matë mirë. Gjithë më të këshia pafsh ditë. Okej. Okay. Mëse që është mirë. A, baba dimër, ajnë to e një baba dimër, shipe, vish pa ku është? Ku në baba dimër? Pa shë zotin, ajnë t'ja një baba zdi. Ku në be? Ku në be? A, ka ik. Ajnë t'ja një baba dimër zonin, shipe, qysh pa bënë? Oh, ho, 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 ho. Okej. Okay. A, po pse be vlo nuk për mush ish vetë? Pse be, që be qysh ngejtë, se në përvendet? Okej. Okay. Ok, qëfar, qëfar kësi zorë, sigur gjarë, përën. Ok. Vesh pak që a keqë i kja mërë më dokë si fantazë, mësë inë i naj fan... Ku shomër kë? Ku shomër kë fantazë, ma? Vetëm pak, mës këmë lujtë unë a inë të e podhe. Respekt gjithë kujtë, veresi, as kujtë, ok. Vesh pak, a bën me dit që është puna që ti, jo vlo. Por zot, i shikën e qëfar update i ka orë. Vesh pak, a bën me dit, a mui, qa mui mi bohti. Ka sa fur. Okej, okay, hupi, ha, u shduk. Ane të polë qipve sa lezet e kanë bon, vala din shumë. Vesh pak, alo, o te mush, ha. Ka... Hajde. Okej, okay, të me thonë, go makimi e krejt, kjo është e prejt për me i makinat. Atër shipe pra, këta jënë të punue. Atër në shipe pra, hec mërë mu! Hec mërë mu dhe zekirën se qysh mi ke nolë këta këtu. Qashtu? Shkojna shipe na këtu tash, edhe të vendus mi duct tape-at shipe. Duct tape-at janë që ta që i blejtëm. Edhe po më thët, prit po thët me orë Joey po thët. Dhe me thonë Joey vjen mas dikuri po thët, adin wait po thët. Deri sa të vjen Joey po thët, më nështi me shku në punë tonë. Po posë në punë teme kishtu shku në. Okay. Po këthejna shipe në punë teme që tu edhe... Pju thëm shipe unë e juve që po kam qef me hyp vesh pak këtu më duket. Okej, okay. Po kam qef pak me hyp në qëta senën shipe. Edhe mi u thonë juve ka qka qenë shipe për këtë epizod.
party is over. Oh, ne me edhe në party ata jenë kon. Oh, s'kom porosit pije. No, kse, kse piktu. No, vetëm pak se sa kështu e nal video. No, zët. S'pos na porosit pije për këta. Dhe me thonë 43 minuta. A, që 40 minuta e më jenë të bon video. Ok. A për sheshi, për u ka ndosh me porosit kësi sene une këtu. Oh my god, aden. Ok, aden shka shqipe, po porositi për me ardh për me ardh ma vonë, do me thonë alo, du të me porosit kësi sene. Mirë, atër shqipe, për kom qep me që ka shme nëllë këtë video. Shpresoj shqipe se ju ka pëlqy që këtë DLC. Ja, alo se kena kry DLC-in, mirë po, që se dëni për me vazhdu edhe me kry këtë DLC-in, që ku ka shumë e lezeshme. Po më pëlqy, ka shqipe, dhe që shi ka dhonë një farë bukurie edhe një farë ma shumë misione këtu për me bon. Sepse në Hunger Station s'kena pas mo shka me bon. Dishka une se kom dit mas për që kom e orë në DLC. Po erdh. Kështu që shqipe, që se ju ka pëlqy, mytne me një like, një koment, mësara që shme modhe me bo. Subscribe, David Donero, së rritë zutë. Dhe shpasu i falim të shqipe dhe gjithë mundit në një. Mirë pafshin, të shqimi shumë shpejt në video të rrasë që vinë. Mirë pafshin.